Ajo që u komentua një ditë më parë si çelja e fushatës elektorale nga ana e kryeministrit Berisha në ditën kombëtare të rinis, për kryetarin e grupit parlamentar demokrat Patosi, vlerësohet si një padurim nga ana e rinis shqiptare për t'i dhënë demokratëve një tjetër mandat për qeverisjen e vendit. Partia Demokratike do ta fillojë fushatën elektorale kur të bjerë gongu. Do ta fillojë zyrtarisht pra atëherë kur të vendoset data e zgjedhjeve dhe një muaj e gjysmë përpara, ashtu siç parashikon kodi zgjedhor, do të nisë fushatën e saj dhe Partia Demokratike. Por ajo që ndodhi dje ishte një padurim, do thoja, i rinisë shqiptare për të parë Partinë Demokratike sërish fituese në një mandat tjetër qeverisës në zgjedhjet e vitit 2009. Duke folur për zgjedhjet e brendshme që po zhvillohen në partinë më të madhe të mazhorancës, Patosi vlerëson mbarvajtjen e tyre, ndërsa pranon se kuvendi i madh i demokratëve mund të zhvillohet përpara zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare të vitit 2009. Zgjedhjet e Partisë Demokratike janë parashikuar që të përfundojnë diku në fund të pranverës. Dhe ne jemi në një fazë ende shpejt për të folur për stacionin fundor të këtyre zgjedhjeve. Ajo që po ndodh deri tani është që gjithçka po kryhet sipas udhëzimit të kryesisë së Partisë Demokratike. Pra, po bëhen zgjedhjet në seksione, pastaj në grup seksione dhe pastaj kuvendet e degëve, përpara se sa të kalojnë kuvendin e madh Partisë Demokratike. Kreu i grupit parlamentar demokrat vlerëson gjithashtu dhe procesin e shkrirjes së strukturave të Partisë Demokratike të re me ato të demokratëve, proces që sipas Patosit është mirë pritur dhe nga baza demokrate.